Po nuk ka opozitë shqiptare në Maqedoni. Në Maqedoni ka veç parti të cilat bëjnë çmos që të vinë në qeveri. Ju intereson vetëm grashdi i pushtetit. Ajo shihet çdo ditë, do me thënë, shini, ato edhe përçahen, edhe coptohen. Edhe këtë më së mirë e përdor kryetari i BDI-s. I cili, nga ana tjetër, sa herë që ndjehet i rrezikuar nga brenda, si tani, ai afron një partije opozitare, shqiptare, ndonjë vend atje, ndonjë vend drejtori, ndonjë pozitë, ndonjë ministër të vogël, që do më thanë, ti me njëre kupton se bëtë fjalë për përfitime, përfitime materiale, nuk bëtë fjalë për koncepte politike, sepse si kur të bëjë fjalë për koncepte politike, ju asë njëni nuk do pranon të tani kur ti kujtohet BDI-s të futesh në pushtet, e kur ti kujtohet të largon nga pushteti. Do thënë, prandaj thash, ne kemi parti që janë kompani fitimpruruese, që nga të cilat nxjerrin përfitime të mëdha drejtuesit e tyre, dhe prandaj kjo luftë e ashpër që me do e mos duhet jesh në pushtet. Nëse e vëreni ju, çdo gjë përfundon ditën kur bësh pjesë e qeverisë. Ku ishte alternativa dje? Ju kujtohet kërkesat e saj? Ku është sot? Sot edhe ajo merret me probleme pro-evropiane. Sa bën pjesë e qeverisë, mirën me probleme globale, e regulojnë botën. A deri sa janë pa qenë në qeveri, merën me ne shqiptarët, ju kujtojmë ne, din se sa vuajmë, se sa jemi të papunësuar, se rinja jonë shkon në prendim. A sa vinë në qeveri, bëhen atë që 20 vite është BDI-ja. Dhe më thënë, bëhen edhe më keqë se BDI-ja, se merën me çështje si ta çojmë Maqedoninë në Bashkimin Evropian, si mos bëjnë do një lëvizje që do të dëmtojnë, do më thanë, sigurinë e brendshme. Thuhet ti se ajo varet, siguria e brendshme e Maqedonisë, varet prej atij një autobus antarës që kanë këto partitë e vogla. Do më thanë, gjitha ato janë BDI, mirë po të vogla, të cilat edhe ja kanë zilin, edhe kemi le raste kur ti ke përshtypjen edhe këtë duhet të pranojmë. Thue, shqyqyr që nuk e kanë forcën e BDI, se do t'ishin shumë ma arogante, do t'ishin shumë ma të qia janë. Se kur e shef veprimin e tyre, ti thue këta, se këta të BDI si banë ma tolerant diçka tjetër. Ata atë shumë kanë përfituar, sa që nuk kanë nevoj të ashtë t'jen agresiv. A këta janë ma agresiv se që ende janë fukaren, ende janë gjepëshbrazër. A të BDI me dërtet janë do njerë din t'jen kështu, shumë elegant, shumë protokollin e din politik, pse sa ato atë shumë kanë përfituar, sa që e din se agresiviteti i tyre veç u rrezikon ato përfitimet e mëdha. Se ne nuk kemi qorra e shojt, njerës të cilët deri dje i hanin burek e kos, sot kanë lagjet të tëra të tyre, kanë atë pasurisa që njerësën e siguron asë 5 jetë të veta, a kur pyt një kur ku ka punuar, del që asë kun s'ka punuar, po ka qenë vetëm kryetari degës, apo kryetari partis, apo deputet, apo diçka, apo gjykatës që i ka shërbyer BDI-s. Dhe kështu që kjo është realiteti.